Alo, më e mirë si vjet, pa asnjë dyshimi ishte Henri Kshirko i 5, i cili mahniti me lojrat e tij duke arritur të shpallej edhe MVP i Kupës Kosovës. Trofej ky cilin e fitoi Peja, po dhe doli të jetë trofeu i vetëm në sezonin e ndërprerë të basketbollit kosovar. Kshirko zhvilloi të gjitha 24 duelet në Superligë dhe shënoi mesatare prej 17 presje 9 pikëve, 9 presje 1 kërcimeve, 3 presje 6 asistimeve, po dhe rëmbeu 1 presje 5 stopa për ndeshje, duke fituar vlerën mesatare të indeksit prej plus 21 presje 1. Kshirko, që sipas vlerësimit asistit, si vjet ishte lojtari më kualitativ i huaj në elitën e basketbollit kosovar, 5 herë zuri vend në 5-shën e javës dhe 2 herë u shpall MVP. Konkurrencë të fortë për ta fituar epitetin e Alos më të mirë të stinorit, Kshirko pati në bashkëlojtarin e tij, Trilon Hajrizin, mirë po ishin dallimet e vogla në mesatarën e pikëve, kërcimeve, asistimeve dhe indeks, ato që i siguruan vendin në 5-shën më të mirë të sezonit.